Të nderuar deputet, të nderuar ambasador dhe përfaqësues trupit diplomatik, ju kërkojmë falje për vonesën, pasi kjo seancë, e cila, siç kam premtuar publikisht, nuk do të mbyllet pa u miratuar ndryshimet e reformës kushtetuese, më vjen keq që nuk fillojnë në mënyrë solemne, siç unë kërkova dhe u dakordsuam 2 ditë më parë, dje, më falni, në konferencën e kryetarëve, me kryetarët e grupeve parlamentare, në mënyrë që gjithë debateve dhe konflikte të drejtanishme që kemi bërë në tërësi, dhe sidomos për reformën drejtësisë kush e do dhe kush se do, t'japim fund dhe duke qenë se kompromisi ishte arritur, po na u prish mes natës, kemi disa procedura të cilat duhet përmbyllen me legjitimitet të plot, pavarësisht nga votimi që do të bëhet në fund, pra do të bëhet me konsensus, apo do të bëhet me 94 apo me 93 vota. Unë si kryetari i Kuvendit kam qenë gjithmonë shumë i shqetësuar, jo vetëm për arritjen e konsensit dhe do t'ua shpjegoj më vonë se kush është rëndësia e konsensit, edhe juve, dhe u kam shpjeguar edhe gjithë përfaqësuesve diplomatik që kam takuar vazhdimisht, por njëkohësisht dhe për procedurat parlamentare. Sepse në rast ato nuk kryen të plota, dhe në rast se hym në votime deputet patriot, padyshim që 20 votat e LSI-s kush ka merak kanë qenë dhe janë për këtë reformë në çdo lloj mënyre që të shkojnë këto çështje, por nuk është kjo e rëndësishme sepse nuk kemi nevojë për deputet patriot, por kemi nevojë për konsensus patriotik. Dhe i kam bërthirrje edhe Lulzim Bashës, madje për t'i hequr merakun cili do edhe Sali Berishës, parmbrëm, për të pranuar kompromisin dhe marrëveshjen. Pse është kaq i rëndësishëm konsensusi patriotik? Është i rëndësishëm sepse kjo është i kushtetut e re e Shqipërisë. Kjo është i kushtetut e cila nuk duhet votohet në mënyrë të njëanshme, pavarësisht se do votohet në çdo lloj mënyre, dhe nuk do mbaroj kjo seancë pa këtë gjë, sepse ka të bëj me Shqipërinë për 30 vitet që vinë, jo për zgjedhjet që vinë. Ka patur problemet e veta, vështirësitë e veta, debatet e veta, është bërë një punë e jashtëzakonshme, ekspertë vendas, ekspertë ndërkombëtarë, partnerë ndërkombëtar, duhet përmbyllet me sukses. Kjo është e domosdoshme për vendin, sepse është për dekadat që vinë jo vetëm për ne, po për gjithë qytetarët shqiptar dhe për brezat më të rinj. Prandaj, u bëj thirrje gjithë qytetarëve amerikanë dhe europianë që janë në Shqipëri të jenë të qetë. Se nuk do të ketë asnjë shqetësim dhe asnjë problem sot në Shqipëri. Së dyti, po patjetër duhet dhënë ky mesazh, dua t'ju siguroj se ashtu sikurse u angazhova me përkushtim për të garantuar legjitimitetin e këtij procesi, që kam theksuar se i rëndësishëm është. Sepse gjithë ata që mendojnë se mund ta votojnë me 94 apo me 95 vota deputet është patriot, duhet ta dinë se konsensusi është edhe më i rëndësishëm se reforma. Pse? Sepse reforma do të jetë e pazbatueshme. Vetë ndryshimet kushtetuese e kështu me radhë. Sepse ata që mund dalin nga salla, nuk e di, mund të ankojnë gjykat kushtetuese për procedurat. Dhe pa konsensus do të kemi probleme. Sepse do t'japim mesazh shumë të keq opinionit vendas dhe atij ndërkombëtar, dhe kjo do të ndodhi vetëm e vetëm për mungesën e durimit dhe për presionin që bëhet gjithandej thjesht për ta miratuar. Absolutisht që do të miratohet, por ne kemi kohën e duhur sot, sepse kjo është një seancë që do të vazhdoj me çështjet e tjera, kështu u dakordua me kolegët në konferencën e kryetarëve, siç sqaruam disa çështje
që opozita kishte pretendimet e saj me komisionerin Han, të cilin e falenderoj për angazhimin e tij dhe për përkushtimin e tij për të sqaruar disa pretendime që kishte opozita, unë jam i vendosur që të sqarojmë çështjet që ka opozita edhe për disa element të tjerë, në mënyrë që të mos e prishim konsensusin për asgjë. Për gjashtor, për shtator, sepse ju e pat që mbrëm kishte një mos rakordim, sipas mediave, deklaratës ambasadës amerikane midis ambasadës dhe zotit Basha. Aktualisht ata janë në kontakt, në komunikim, për të sqaruar këtë çështje. Stabiliteti i Shqipërisë është shumë i rëndësishëm, është shumë i rëndësishëm për të ardhmen e vendit, është shumë i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se jemi një vend i NATO-s, dhe po të kemi parasysh situatën në Maqedoni dhe ngërçin institucional, situata duhet na bëj më të përgjegjshëm. Jo të hym gar këtu se kush është më pro-amerikan e kush është më anti-europian. Interesi i Amerikës është stabilizimi dhe forcimi i institucioneve në Shqipëri. Dhe jo delegjitimimi i një reforme drejtësie ku ca do dalin në rrugë edhe në për protesta se nuk u sqaruan 2-3 gjëra. Siç i sqaroi komisioneri Han ato çështje, për cilat duhet të reflektoj komisioni përkatës, ashtu do të sqarojmë edhe çështjet e tjera dhe unë jam i gatshëm dhe që nga ky moment do të lë drejtimin e kuvendit dhe do të merrem me këtë çështje. Do të shkoj tek zoti Basha, do të shkoj tek ambasadori Lu, që është këtu dhe që e falenderoj, do të shkoj tek zoti Berisha, do të shkoj tek zoti Rama, do të shkoj kudo te negociatorët, në mënyrë që ne t'i japim mesazhin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, por në radhë të parë qytetarëve shqiptar, se ne e votuam reformën me konsensus patriotik, e mbyllëm tranzicionin në Shqipëri dhe të krijojmë një Shqipëri tjetër atë të ligjit dhe të institucioneve. Sepse për ndryshe ju do thoni pse flet ti me kaq shqetësim, sepse kam kaq ditë që nuk po marr vesh çfarë po bëhet për ca gjëra të vogla. Për shembull komisioneri Hani sqaroi ato në mënyrë shumë të qartë. Sepse janë bërë takime pa mbajtur minuta. Njëri thot e ka fajin ky, tjetri e ka ai, më tha ky, më tha ai. Për këto gjëra të vazhdojmë sherrin Shqipëri dhe për 20-30 vjet tjera, si thoni ju. Vota ime, votat e LSI, siç e kanë premtuar ambasadorit të nderuar Lu, siç i kanë premtuar ndihmës sekretarit të shtetit të zotit Brownfield, janë për reformën, ja kanë premtuar që në 5 janar. Prandaj, më falni zoti Patozi, të ruajmë qetësinë, ftoj zotin Basha të sqarojë pozicionin e tij me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, për çështjet për cilat bëhet fjalë që janë rakorduar ndryshe dhe ndryshe. Ftoj negociatorët të takohen, pra negociatorët që u takuan në takimin që unë realizova me zotin Rama dhe me zotin Basha, të vazhdojnë punën. Dhe me njerë pas kësaj, të mblidhet komisioni parlamentar, si që kemi rënë dakord i posaçëm, që të bëjmë procedura të sakta, ligjore, të pakontestueshme, dhe ta sjellim këtu në kuvend dhe ta votojmë sepse çdo gjë është gati. Si thoni, për 2-3 gjëra që duhet t'i sqarojmë, të rrezikojmë stabilitetin e Shqipërisë, vend antar i NATO-s, kandidat i Bashkimit Evropian për të ardhmen, dhe më vjen keq për cilin do që mendon se pa konsensus patriotik do të ketë integrim evropian Shqipërisë, sepse nuk do të ketë dialog politik. Edhe një fillestar që është marrë me këto çështje e di që pa dialog politik nuk ka në asnjë mënyrë dhe nuk mund të ketë përparim të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Dhe askush nuk ka dhënë mua garanci si kryetar i Parlamentit të Shqipërisë, kur është diskutuar për 94 votat, se po të miratohet me 94 me 95 vota, kjo padyshim sjell efekte pozitive për Shqipërinë. Duhet reforma, patjetër që duhet. Po për 3 orë, për 5 orë, për 6 orë, do rrezikojmë të ardhmen e Shqipërisë për 30 vjet. Nëse nuk e sqaroi deri tani zoti Basha me zotin Xhafa, ju kërkoj falje të gjithëve që i përmendën. Me ambasadorin, me ambasadoren, me shefat e misioneve, e kështu me radhë. Siç e sqaruam me zotin Han, ta sqarojmë me departamentin e shtetit nivelet më të larta, me shtëpinë e bardhë, që e konsiderojmë këtë çështje të rëndësishme dhe të saj të sigurisë
kombëtare, se Shqipëria është vend antar i NATO-s, është aleat strategjik, me Departamentin e Drejtësisë dhe me formulimet që do të vinë andej, ne duhet të gjithë të votojmë përfundimisht me konsensus patriotik për të ardhmen e Shqipërisë, të shtetit ligjor, të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, të përmirësimit të klimës biznesit dhe investimet tuaja në vendin tonë. Unë ju ftoj ta gjykojmë si shqiptar, ju kërkoj falje për tonin, kam pak ditë që e kam rritur tonin, sepse kam përgjegjësi të madhe. Kushdo që t'ishte nga ju këtu, do të kishte përgjegjësi të madhe. Pse do kishte? Së pari sekretar parlamenti, e kam këtë përgjegjësi, sepse ky parlament do të mbahet mend për mirë apo për keq, dhe ne kemi bërë mjaft akte jo të mira në këtë parlament, për fat të keq. Për një sherr aty në korridor, për 2 vjet Shqipëria mori Novkën e vendit më të kriminalizuar, aftuese gjithë ju burra dhe gratë nderuar këtu, jeni kriminal. Për gjë. Tani për 3 orë, për 4 orë, për ca paqartësira, ne të vazhdojmë të fusim sherrin Shqipërisë dhe për 30 vjet tjera, unë për këtë gjë nuk jam dakord. Njëkohësisht jam kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. I kam thënë ambasadorit të dashur amerikan, zotit Lu. Mos dëgjot që a thonë lart e poshtë që Meta bën loj. Absolutisht nuk di të bëj lir Meta loj. Dhe i kam thënë se të 20 votat e LSI-s do të jenë për reformën në drejtësi. Këtë gjë ta ke sigurt, por duhet patjetër konsensus. Dhe vetmja mënyrë për të arritur konsensin është sipas Venecias. Dhe kam kërkuar që të gjithë aktorët, pas ardhjes së rekomandive finale të Venecias, të mblidheshin aktorët politik në mënyrë që të jepnin një zgjidhje dhe kjo reformë po të ishte vepruar ashtu, sot do të ishte duke u zbatuar. Nuk do të ishim në këtë gjendje ku shqetësojnë qytetarët amerikanë se çfarë do ndodhi këtu. Asnjë gjë nuk do ndodhi këtu. Shqipëria nuk është në 97-ën, ka i klasë politike më të pjekur. Unë besoj te përgjegjësia e Edi Ramës, i cili ka qenë më konstruktivi në të gjithë të çështje, ka thënë gjithmonë, ju zgjidheni me Ben Shëban, nuk ka rëndësi fare projekti, unë e firmos. Besoj shumë tek përgjegjësia e zotit Basha, që nga takimi i parë që kam bërë me të dhe në Vimsi. Nuk i di këto detaje se çka ka biseduar me përfaqësuesit e ambasadës apo të Obdatit, që kanë bërë dhe bëjnë një punë të mrekullueshme, por këto tani duhet t'i sqarojmë. Nëse nuk i sqarojmë këtu, t'i sqarojmë në nivelet më të larta të Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës duan të forcohet stabiliteti në Shqipëri. Këtë u them nga përvoja ime e mpashme edhe si kryeministër, edhe si ministër i jashtëm, dhe padyshim që kjo është dhe dëshira dhe angazhimi i zotit Lu. Dhe duan një Shqipëri më të fortë, më demokratike, më të angazhuar për të luftuar krimin dhe korrupsionin, duke prodhuar sot një drejtësi vërtet të pavarur, jo të votuar në mënyrë të njëanshme. Në qoftë se Partia Demokratike, Lulzim Basha, Sali Berisha, Josefina Topalli, pas sqarimit të këtyre momenteve, nuk duan të votojnë reformën, sepse kanë frikë nga reforma, jeni sigurt që unë dhe 20 deputetë LSI-s do ta votojnë reformën, unë do të ik nga kryetar parlamenti, do ta votojnë reformën, do ik nga kryetar parlamenti, pse do iki se s'mund të ri në një parlament që voton nën presione, nën shantazhe, me SMS-ra, i reformë që do ta votojnë me bindje, do ta votojnë me bindjen e vet, për vendin e vet dhe padyshim edhe për partnerët e nderuar që kemi këtu. Nuk po flas më shumë, sepse duhet i kaloj minutat duke komunikuar me gjithë aktorët. Dua të ftoj përfaqësuesin e nderuar të trupit diplomatik, u kërkoj falje, po të mos harrojnë që një pjesë të përgjegjësisë kanë dhe ata që ne jemi në këtë situatë sot këtu, sepse shumë gjëra mund të ishin sqaruar më përpara, por puna e tyre është e jashtëzakonshme, mbështetja e tyre do të jetë akoma më e madhe në të ardhmen në suksesin e kësaj reforme. Do të ftoja zonjën Leskaj pas 5 minutash të vinte të drejtonte vazhdimin e seancës. I falenderoj ambasadorët, u kërkoj falje, po ata janë lodhur kaq shumë, do durojnë edhe disa orë dhe ne do t'i njoftojmë një orë përpara se Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore të përfundoj formalisht procedurat, sepse kemi të bëjmë me kushtetut të Shqipërisë, nuk kemi të bëjmë me disa ndryshime të thjeshta, dhe ne do të njoftojmë përpara në mënyrë që ne atë moment solemn që duhet ta kishim kaluar tani, ta bëjmë sot në datën 21 korrik, duke mbajtur premtimin si burrat, jo vetëm para Shtetit Bashkuara dhe para Bashkimit Evropian, por në radhë parë para qytetarëve shqiptar
që duan paqe, stabilitet për të ardhmen. Faleminderit.